ndryshojmë temë për të folur pa dyshim për shqetësimet e vendit tonë, pra por duke u ndalur tek tatimet për profesionet e lira. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e Partisë Demokratike për pezullimin e ligjit për tatimet e profesionistëve të lirë, ka kërkuar argumenta shtesë trupa gjykuese duke i lënë një afat datën 21 qershor, ndërsa me datën 25 qershor do të shpallet edhe vendimi final. Për të analizuar më tek të çështje e cila ka ngjallur edhe debate, kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio Esmeralda Ballesha, ekspertë e ekonomisë. Mirëserdhët. Mirësegjeta. Faleminderit për ftesën. Atëherë në ngjyrat kuqezi sepse sot luan kombëtarja, por nuk mund të lëm pas edhe disa problematika për të cilat na duhet edhe ndihma juaj si ekonomisë. Fillimisht si e keni parë debatin që është ngritur që pas hyrjes në fuqi të ligjit më 1 janar për ndryshimin e tatimit për profesionistët e lirë? Absolutisht, unë mendoj që ky është një debat shumë konstruktiv. Nuk do të thosë absolutisht që një pjesë e sektorit që janë profesionet e lira janë kundër taksimit. Absolutisht është, le të themi, një nga ato sektorë që kupton më së shumti që pse duhen tatimet, pse duhen paguar ato, që të kemi një ekonomi dhe një buxhet më të fortë, por absolutisht që ka nevojë për një vëmendje të shtuar kur vjen puna se si vendosen këto tatime, sepse debati që ekziston midis sektorit publik dhe atij privat për vendosjen e taksimit është i hershëm dhe është për faktin që ndryshimet e shpeshta ligjore që ndodhin veçanërisht ato fiskale, sillen problematika tek biznesi. Nëse le të themi grupe të tjera interesi nuk janë ngritur dhe ta bën problematikën kaq të madhe sa profesionet e lira, është sepse profesionet e lira le të themi e para kanë le të themi pak informacion më të shtuar dhe kanë dënjohuri se si të mund të bëhet advokimi. Por unë mendoj që debati është konstruktiv sepse të dyja palët, edhe pse duket sikur janë në kundërshtim me njëra tjetrën, duan të njëjtën gjë. Duan që të bëhet, le të themi, biznes, të paguhen tatimet, por këto të jenë të drejta. Okej, ka një ndryshim të këtij ligji paktën 23 herë. Pa hyrë në masën dhe përqindjen e tatimit. Fillimisht, a është normale të ndryshojë kaq shpesh ligji për tatimet? Këtë po diskutoja dhe në kryet e herës, fakti që jo vetëm këtë vit, por le të themi ne mund të kemi mbi 10 vjet tani më, që një nga problematikat më mëdhaja që diskutohet kur vjen puna për pjesën e biznesit, për të bërë biznes në Shqipëri dhe nuk po diskutojmë këtë kategori të caktuar, sepse këta kanë qenë të përjashtuar deri më tani, është fakti ndryshimeve të shpeshta ligjore, veçanërisht kur vjen puna tek ato fiskale. Dhe çfarë bën kjo? Bën kjo që e ke të pamundur që ti të parashikosh për të bërë biznes. Dhe aq më tepër në momentin që ne jemi një shtet i cili kërkon shumë që të kemi investime të huaja, absolutisht asnjë biznes nuk do të vinë në Shqipëri të bëj pa bërë dot parashikime në momentin që ndryshimet fiskale janë rrezikonishëm të shpeshta. Dhe kjo është një ndryshim tjetër fiskal i shpeshtë që sjell ato që të bën të paparashikueshme për të bërë biznes në Shqipëri. I gjen të papërgatitur. Absolutisht. Mirë, ndalemi pak tek masa. Pra, janë 25.000 profesionistë të cilët preken nga ligji i ri, ku sipas ligjit të gjithë ata që e kanë fitimin deri në 14 milion lekë do tatohen me 15%, ndërsa ata të cilët e kanë më shumë me 23%. Si ekspertë e ekonomisë, si u duket kjo normë tatime, sepse është thënë shpesh nga profesionistët e lirë që këtë tatim nuk e kanë edhe vendet në Bashkimin Evropian. Është vërtet, sepse kur bëhet analiza se si do të taksohen elementet caktuar të, le të themi, të shoqërisë, dhe kur vjen puna këtu te profesionistët të lirë, do të shikosh se si taksohen elementet tjerë. Ligji duhet të jetë i barabartë për të gjithë, por ligji duhet të jetë i drejtë për të gjithë. Dhe kjo është një nga arsyet pse kjo, le të themi, vlerë duket shumë e lartë. Është bërë, janë bërë analiza të ndryshme se pse përqindja është kaq e lartë, le të themi, në një treg i cili nuk është i sigurt, sepse absolutisht është diskutuar që ka pasur një vlerë jashtëzakonisht shumë të madhe fitimi, kjo kategori e caktuar, por duhet të diskutohet fakti që kjo lloj kategorie nuk e ka të sigurt fitimin çdo muaj, pra mundet të ketë punë ose mundet të mos ketë punë në varësi të se sa mund të jetë i aftë që ta tërheqë punën. Pra nëse ti mund të kesh një bar kafene ose le të themi një biznes tjetër dhe të bësh një lloj parashikimi për punën që do të kesh, plus minus, në këtë rast është e pamundur. Dhe prandaj le të themi një nga kundërshtit më për të madhe që ka pasur ky target group, ka qenë fakti që nuk mundet unë të para paguaj për një tatim të cilit nuk e di nëse unë mund ta kem atë si fitim. Pra ky ka qenë një nga kundërshtitë më dhaja. Jo vetëm tatimi, që duket që përqindja është pak më e lartë se sa le të themi dhe target grupet të tjera, por edhe fakti para pagesës së një tatimi për një fitim që ti nuk e di do të realizohet apo jo. Okej. Okay. Duke marr pikërisht këtë argument që ka dhënë grupi interesi në fjala, duhet kishte diskutime përpara se sa ligjit hynte në fuqi, ndoshta përgjithëru një zgjidhje të mesme që edhe pra politikat e tatimit të zbatohen, por në të njëjtën kohë edhe këto grupe të mos kenë pasiguri për të ardhmen e tyre.
Një nga problematikat që ne kemi pasur ka qenë gjithmonë dialogu publik-privat. Pra sa sa privati dhe publiku përpara se sa të bëjnë legjislacione të ulen në tryezë dhe diskutojnë se cila është e mira për të dyja palët. Sepse nuk po diskutojmë që ligji duhet të jetë dhe duhet të jetë i fortë, por është problemi pastaj se kush do të implementojë ligjin. Dhe një nga problematikat më të mëdha që ne kemi aktualisht është informaliteti dhe ne nuk duam që me legjislacione shtesë që ne vesillim ose legjislacione të ndryshëm të kemi le të themi informalitet më të lartë, sepse hapësira ka gjithmonë për këdo për ta shmangur ligjin. Por veçanërisht target group nuk e do këtë. Ne kemi platforma të ndryshme për dialogun publik-privat, por për faktin që akoma neve diskutojmë pas legjislacionet vinë në fuqi, do të thotë që këto platforma ndoshta nuk janë efektive. Pra dialogu dhe kur ekziston nuk është efektiv. Kështu që absolutisht kjo është një këmbë alarmi për faktin që duhet diskutuar më shumë, pasi ne nuk është se duam që të sillet le të themi një mungesë në buxhet. Profesionistët e ri nuk thonë që ne nuk duam të paguajmë tatime, por hajde diskutojmë se cilat tatime janë të vlefshme për atë palë në mënyrë të tillë që mos kalojmë më shumë në informalitet. Okay. Nëse gjykata kushtetuese vendos që ligji pra të mbetet në fuqi, cilat mendoni që do të jenë pasojat e këtij ligji? Qoftë ato pozitive, qoftë ato negative. Ka pasur një reagim që bizneset po mbyllen, një numër prej tyre mund të tërhiqen, i demoralizon kjo përqindje tatimit? Absolutisht, mund të ketë shmangje, mund të ketë shmangje nga implementimi i legjislacionit, pra mund të kesh nga ata që do të devijojnë, mund të mos deklarojnë, do të ketë nga ata që sigurisht që do të rrisin çmimet e tyre për të reflektuara në pasojë të taksës së shtuar, dhe cilët mund të humbasin klient ose edhe ndoshta jo. Jemi le të themi në një rritje inflacioniste që ndikon kudo, dhe si të çmimet dhe çmimet e shërbimeve. Do të ketë një impakt, ndoshta impakti mund të mos jetë ai parashikuar, le të themi në buxhetin e shtetit, por do ketë një impakt pozitiv tek buxheti shtetit, por diskutimi nuk qëndron që impakti le të jetë afat shkurtër. Ne duam ta shikojmë me një vizion afat gjatë, se si mund ta ndihmojmë le të themi sepse ne duam që të bëhet biznes në Shqipëri. Dhe pse mos ta ndihmojmë si përmarrjen e lirë, veçanërisht të shtresën e mesme që është truri. Kështu që le të themi do ketë shmangje, ndoshta nuk do të ketë mbylljet e jashtëzakonshme bizneses se siç flitet, por do të ketë ata që kanë qenë në prag mbi jetesë ose kanë pasur vështirësi do detyrohen të mbyllen ose të punojnë në të zezë, atë çka që ne nuk e duam, por sigurisht do të ketë një kontribut edhe pozitiv tek buxheti i shtetit. Por a mund të shkojmë në të njëjtat nivele në rast se do të ketë në të njëjtën kohë mbyllje dhe në të njëjtën kohë dhe rritje të tatimit, pra në fakt për gjithë ekonominë, shkojmë sërish në një parazim të situatës? Absolutisht, por ajo çfarë neve kërkojmë dhe shikojmë, sepse kur vjen puna te profesionistët e lirë, ata e shikojnë në makroekonominë, e shikojnë se si mund të jetë e ardhmja. Nuk e shikojnë sot për nesër dhe nuk e shikojnë për faktin e pagesës së këtij tatimi shtesë. Ideja është çfarë do të sjellin në afat gjatë. Mund ta bëj për shembull një paralizë me çfarë ndodhi me pagesën e dritave para shumë vitesh. Ishte një kategori e caktuar njerëzish që paguanin dritat dhe për ata rriti çmimi çdo vit. Pastaj në momentin që u detyrua që të gjithë neve të paguanim energjinë elektrike, atëherë çmimi le të themi ngeli konstant. E njëjta gjë ndodhet edhe te pjesa e biznesit. Aktualisht për shkak se tatimet e kanë të pamundur që të tërheqin dhe të marrin tatimet për të gjithë biznesit se ka një evazion të lartë fiskal, çfarë bëhet? Merret në ato grupe interesi që dihet që janë më të rregull në pagimin e tatimeve. Që do të thotë, nuk është problemi sepse si do të reagojë vetëm ky target group. Duhet ta shikojmë pak më në makro. Dhe në makro është fakti që duhet përmirësuar mënyra se si merren tatimet dhe tatimet që të jenë për target grupet e ndryshme të jenë të drejta. Çfarë do sugjeronit ju në këtë situatë, duke qenë se ende gjykata nuk u shprehur me një vendim, pra pret argumenta shtesë nga persona cilët po e kundërshtojnë këtë ligj, cila mendoni që do të ishte e dhura për t'i dhënë një zgjidhje më të mirë debatit për tatimin e profesioneve të tjera? Absolutisht, unë jam, nuk kam qenë atëherë për heqjen e tatimit. Absolutisht, unë mendoj që tatimet duhet të paguhen nga të gjithë dhe ne duhet të kemi kulturën e të paguarit të tatimeve. Absolutisht, për mendimin tim edhe para shumë vitesh kur është bërë vendimi për të hequr tatimin për disa kategori biznesit, nuk do të ishte bërë. Qoftë edhe 1 euro, sepse në kulturën tonë ne kemi këtë problematikën e të paguarit tatimeve. Sigurisht, duhej një konsultim, ashtu si kur se thatë dhe juve pak më përpara, publik, privat, pak, le të themi, më intensiv dhe pak më proaktiv nga të dyja palët. Gjithsesi tani, ajo çfarë do të ndodhi, ndodh në qoftë se a mendohet ose jo si legjislacion, unë mendoj që një tatim do të jetë aty për profesionistë të ri, lirë, ajo çfarë po diskutohet tani është vetëm fasha, është vetëm përqindja, se sa këta duhet të tatohen që tatimi të jetë i drejtë dhe mos na sillet ato problematikat e tjera, siç janë mbyllja e bizneseve, informalitet në treg dhe vazhdueshmërinë të bërit biznes. Pra ka vend për një rishikim të ndryshëm. Okej. Okay.
Mirë, ndërkohë duhet të ndalem pak tek sezoni turistik. Shohim që temperaturat po e favorizojnë shumë zhvillimin e sidomos verës, pra ku Shqipëria pret që ta ketë një pikë të fortë për zhvillimin ekonomik. Me aq sa ju keni parë, a mendoni që po merren masa të duhura për të pasur një sezon të suksesshëm turistik, siç po lakohet shumë fakte edhe nga qeveria? Absolutisht, ne shikojmë dhe me sy të lirë dhe më thënë që ka turista pa fund. Dhe ky bumi i turizmit ka filluar që në fillim të vitit dhe sigurisht që tani presim edhe më shumë për shkak se neve kemi pjesën bregdetare, kemi shumë të bukur, por problemi qëndron, a kemi neve të standardet për të asiguruar gjithë këtë ardhje të madhe turistash. Një nga problematikat që ka pasur gjithmonë, le të themi, biznesi turizmit ka qenë fakti që nuk kemi pasur mjaftueshmërisht hoteleri. Kapacitete për t'i pasur këto. Por e dyta janë edhe ato shërbimet që janë shtesë. Pra ushqimi, a është ai sigurt, elementet tjerë që janë dimes të pjesa e turizmit. Dhe unë mendoj që ndoshta këto nuk kanë ardhur në paralel. Sigurisht që ne kemi bërë një promovim të jashtëzakonshëm kur vjen punat e turizmit, por duhet të kishim punuar pak më shumë kur vjen puna tek elementet e tjerë, sepse ne nuk duam, le të themi, turista që vinë vetëm një herë. Ndoshta nuk do duam thjesht këtë nivel turistash, do duam një nivel më të një kategori më të lartë, por që ato tik janë të mundur, pra turistat të rivinë më shumë në Shqipëri ose të kemi një nivel më të lartë, duhet të japim dhe këto elemente të tjerë që aktualisht mungojnë. Duket sikur po merren masat, por masat janë pak të vonta, veçanërisht që le të themi sezoni tashmë ka filluar. Sigurisht, tjetër problematik fakt që shpeshherë artikulohet është dhe mungesa e fuqisë punëtore. Si mund të zgjidhet ky ngërç? Pra që kur flasim për një sezon suksesshëm turistik, na duhen ambientet mira, por na duhen edhe punonjës profesionist për turizmin. Dhe turizmi ka qenë, le të themi, një nga ato sektorë që ka pasur një problematik shumë të madhe kur vjen puna tek zgjidhjen e stafit të kualifikuar edhe më përpara kur ne kishim më pak turist, sepse ka pasur, le të themi, në momentin që ti vendos hotelit tënd 5 yje, 4 yje, duhet të kesh edhe një standard shërbimi, i cili nuk ka ekzistuar më përpara. Pavarësisht se, le të themi, ka pasur disa shkolla ose trajnime. Ka pasur trajnime të ndryshme, nuk ka qenë asnjëherë në nivelin e dur. Tani me mungesën edhe personave, kjo duket sikur është edhe më e shtuar. Por le të themi edhe që vitin e kaluar ne kemi pasur ashtu sikur le të themi kemi pasur import të njerëz nga vende të treta, tani konsiderojnë të treta për ne tani më kur vjen puna tek sektorë të tjerë që kanë qenë fasoni ose sektor të tjerë që kanë pas nevojë për punonjë, se njëta gjë ka ndodhur edhe me turizmin. Unë e shikoj shumë të shtuar, domethënë, fakti që na kanë ardhur punonjës nga vende të tjera dhe që gjenden mirë. Sigurisht që ndoshta ata nuk kanë qenë në vijën e parë për të parë nga turistët, pra ndoshta nuk mund të mos kenë qenë në recepcion ose le të themi në shërbim direkt, por kanë qenë në pjesën e kuzhinës, në pjesën mbrapa, pra në mbrapa. Sonda lexojmë, është pozitiva apo negative? Absolutisht është. Unë mendoj që neve nuk do ta shikojmë, le të themi, këtë lloj skepticizmi faktin që ashtu sikur se ne dikur kemi emigruar, tani emigrojnë të tjerë tek ne. Ekonomia është një cikël, le të themi shtetet kanë një cikël të tyre. Ne duhet ta shikojmë sepse sigurisht që neve duam që njerëzit tanë të rinë në Shqipëri dhe duke lexuar pozitivisht se cilat janë trendet për ato biznese që ka mundësi, le të themi, zhvillimi dhe fitimi pse njerëzit mos të rinë dhe ato biznesin le ta bëjnë këtu ose ato punën le ta bëjnë këtu, aq më tepër tani më që pagat janë kompetitive me ato të rajon. Por jo vetëm të rajonit, edhe më gjerë. Po, çfarë i duhet Shqipërisë për të arritur nivelin e rajonit, ku flasim për Greqinë, për Italinë, për që një nivel me ta? Do se Shqipëria tashmë së fundi, po e njësë zhvillimin turistik, ndërsa të dyja shtetet e kanë të hershëm. Unë mendoj që na duhet më shumë punë. Mendoj që na duhet më shumë punë. Deri tani le të themi kemi shitur bukuritë natyrore të vendit, por ato duhet që të jenë të pajisura edhe me këto shërbimet që ne folëm, edhe me ato ushqimin. Një sektor tjetër shumë i rëndësishëm me Shqipërisë është bujësia. Është diskutuar shumë fort për një periudhë të caktuar për agroturizmin. Për faktin tani më që ne shikojmë fermerët që hedhin produktet tona, le të themi, në poshtë, ndërkohë që ka një nevojë jashtëzakonisht shumë të lartë që gjitha turistët të hanë. Dhe ku më mirë se sa turistët e huaj të hanë produkte vendase. Pra, le të themi ka nevojë për një vizion afatgjat kur vjen puna e zhvillimit të vendit. Mos se shikojmë këta sektorë si të ndarë nga njëri tjetri, po si të punojnë së bashku dhe të jenë jo vetëm kompetitiv, por të krijojnë një lloj sinergjie që të sjellin dhe fitim, të sjellin dhe një imazh të mirë për Shqipërinë dhe të mendojmë afatgjat që ta brendojmë këtë Made in Shqipëria në të gjithë sektorët e vet. Në vitin e kaluar dhe në vitet e shkuara, mendoni që ka kontribuar ndjeshëm në rritjen ekonomike turizmi apo më tepër kanë qenë shifra personash që kanë hyrë në Shqipëri, por që në të vërtetë nuk kanë shpenzuar aq shumë?
Absolutisht, turizmi ka qenë një nga kontributet kryesore. Mm-hmm. Duhet të vlerësojmë që ka pasur rritja e çmimeve që ka qenë në sektorë të ndryshëm, ka sjellë të themi ulje të fitimeve të shumë sektorëve që më përpara ishin kontributet kryesore, edhe të faktit që kemi pasur le të themi një rënje të eksporteve në disa sektorë të ekonomisë, kështu që turizmi ka qenë ka pasur një ndikim direkt. Tani, absolutisht, neve diskutojmë për pjesën se sa kanë shpenzuar turistat. Mm-hmm. Sa do të kenë shpenzuar ata turistat, ata kanë sjellë, le të themi, një volum të lartë të ardhurash, të cilat i kanë bërë zakonisht shumë mirë ekonomisë. Absolutisht kanë goditjet e një pasnjëshme që ne kemi pasur, ashtu sikurse pjesa e tjetër e botës. Okay. Dhe unë mendoj që është një kontributor shumë i mirë turizmi. Por ne duhet ta lexojmë se si në afatgjat do të ndikojë. Pra, mm-hmm. kur neve shikojmë cilët turista duam të tërheqim, a jemi të aftë që të tërheqim turista, le të themi, në një kategori më të lartë, por çfarë shërbimesh dhe nevojash ata kanë, arrim neve që këto ti përmbushim, pra ne duam që të shpenzojmë më shumë të ardha. Por çfarë ofrojmë neve që ata turistë të shpenzojnë më shumë të ardhurat tek ne? Ndërkohë, zonja Ballesha, porënia e euros, si do ndikoj, sipas jush, tani që vinë turistë të cilët kanë këtë monedhë? Ky është një element që po diskutohet jashtëzakonisht shumë, sepse ashtu sikurse le të themi ka impakt pozitiv kur vjen puna tek disa sektorët ekonomisë mm-hmm. nuk ka impakt pozitiv në sektorët të tjerë. Ne dimë që disa sektorët ekonomisë po vuajnë shumë, mm-hmm. por kur vjen puna, le të themi, nuk ose ka një rregullim shumë të mirë të tregut, sepse veçanërisht ne mund ta shikojmë për shembull tek produktet që ne konsumojmë, nuk është reflektuar. Po. Në momentin që neve importojmë shportën më të madhe, kur vjen puna te pjesa ushqimore ose te produktet e tjera, importojmë nga jashtë. Kjo duhet të ishte reflektuar në çmime, që do të thoshte duhet të kishte një ulje të çmimeve sepse çmimi i euros ka rënë, jo vetëm në tregun brendshëm, por edhe në lëvizje të shkëmbimit të mallëve. Pra kjo nuk është, le të themi, reflektuar në ekonomi. Ndërkohë që kemi për sektorë të ndryshëm, ka ardhur, ajo ka sjell pasojë aq të mëdha sa janë detyruar që punonjësit të humbasin ose njerëzit të kenë rroga më të ulta. Kjo do të thotë që euro tani sigurisht që ndoshta pritet që të ulet më shumë dhe për disa sektorë do të jetë vrasëtare. Ndërsa për sa të tjerë do jetë, le të themi, do të ndihmojë për të rritur, le të themi, të ardhurat e tyre, por mendoj që ndoshta duhet të ketë nevojë për një ndikim pak më të lartë nga Banka e Shqipërisë. Ka nevojë për ndërhyrje? Unë mendoj që po, absolutisht. Mm-hmm. Nuk mundet të lejohet sepse rënja ka qenë jashtëzakonisht shumë e lartë. Sigurisht që ne ndjejmë tek euro, por rënja ka qenë e tillë edhe te dollari, pra ka pasur një ulje të madhe te dollari dhe valutat e tjera, por pikërisht sepse shpërkëmimi më të madh, le të themi, e kemi me valutën e euros, ajo ka pasur impaktin më të lartë. E qartë, zonja Ballesha, faleminderit shumë për analizën dhe për komentuar. Faleminderit juve për ftesën. Ishte kënaqësi.